Në këtë periudhë që po përjeton vendi ynë dhe gjithë bota, por duke u fokusuar tek Shqipëria, sa të rrezikuara janë gratë shtatzëna nga COVID-19? Është një pyetje e cila kemi më shumë se sa një vit që ne i japim përgjigje, në kuptimin që ashtu si të gjithë popullata, ky virus prek të gjitha grupmoshat dhe të gjitha klasat. Që çfarë do të thonë? Do të thonë që edhe një grua shtatzar ka një incidencë lartë të preket nga COVID-19. Sa raste janë trajtuar në maternitet të grave shtatzëna të prekura nga COVID? Në gjatë një viti të pandemisë, shumë zonja të cilat kanë qenë shtatzar në të gjitha periudhat e shtatzënisë janë trajtuar apo kanë lindur dhe kanë qenë të prekura në atë moment nga COVID-19. Besoj që do të jenë më shumë se sa 100. Ndërkohë, a është e domosdoshme le të themi që nëse një nënë e prekur nga COVID lind fëmijën, automatikisht fëmia lindi i infektuar apo është ndoshta një përqindje më ulët që ndodhi diçka aty? Incidenca nuk është zero, nuk është e lartë, por nuk është zero. Unë tërheq vëmendjen në fakt popullatës që të jenë shumë kujdesshëm gjatë shtatzënisë, se mos një nën shtatzan. Ne nuk kemi studime, jo vetëm ne, po dhe bota, nuk ka bërë studime, follow-up në long term, që si ndikon ky virus ke një fëmi. Ne themi që në momentin e parë nuk kemi pasur çrregullime, nuk kemi pasur humbje bebash, nga nëna të cilat kanë lindur në kondicione normale, por në asnjë rast ne nuk dim se si do të jetë follow-upi për në vite. Për këtë arsye, ajo që të kemi në dorë është që të bëhet maksimalja e mbrojtjes së popullatës. Çfarë terapie mjekësore përdoret tek gratë shtatzëna? Terapia në rastet e grave shtatzëna të cilat janë të prekur nga COVID-19 është e kombinuar. Nga asistenca në radhë parë mjekut obstetrik ginekolog, e dyta nga asistenca e mjekut familjes në cilën ato kanë kontaktuar ose mund të kenë kontaktuar, dhe po flasin dhe për rastet e cilat janë komunitet, pra nuk po flasin vetëm për rastet në zonat urbane dhe të mëdhaja urbane, po flas edhe për ato rastet e cilat janë në zona rurale, pra duhet të kontaktojnë me mjekun e tyre të familjes, me mjekun e qendrave shëndetësore të cilat ato kanë, dhe të marrë një trajtim të kombinuar ndërmjet obstetrik ginekologut, masë mjekut të familjes dhe pneumologut apo infeksionistit. Ne shpeshherë kemi folur për kombinim ose kemi folur për ndjekje të grave shtatzëna nga mjeku infeksionist. Duhet të kuptojmë që rastet e tilla mund të ketë edhe në komunitete më të vogla dhe për këtë arsye duhet të flasim në mënyrë më globale. Pra duhet të flasim edhe për mjekun e familjes, i cili duhet pa diskutim që të jetë një hallkë e rëndësishme dhe mjeku të obstetrik ginekolog sigurisht. A janë të rrezikshëm antibiotikët gjatë shtatzënisë, pra një nën shtatzan dhe me COVID, nëse një mjek në këtë fazë a i sugjeron antibiotik apo dëmtojnë edhe shëndetin e fëmijës? Nuk po e them rastësisht faktin që mjekët duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Nënat, duke dëgjuar nga media nga faktin që antibiotikët mund të jenë të rrezikshëm gjatë përdorimit, gjatë shtatzënisë, kanë neglizhuar në shumë raste trajtimin ose nuk e kanë marrë trajtimin nga rreziku i për bebin. Vet familjarët nuk mund të bëjnë trajtime. Ndërkohë, përsëri antibiotikët duhet të përdoren vetëm në rastet kur është e domosdoshme. Por këtë gjë nuk e përcakton nëna, nuk e përcakton familjari dhe nuk e përcaktojnë ta afërmit rreth rrotullit. Këtë gjë e përcakton vetëm mjeku. Dhe është mjeku i cili di efektet anësore të njërit antibiotik apo të antibiotikëve të tjerë dhe është mjeku ai i cili duhet të vendosë momentin e përdorimit të antibiotikëve nëse është e nevojshme. Pra, jo në të gjitha rastet duhet të marrim antibiotik, por në ato raste kur është e nevojshme, nuk duhet të rrezikojmë jetën e nënës për shkak të mos përdorimit të antibiotikut. Në kohët e fundit kemi vërë re që nëna të reja, shtatzan, kanë lindur fëmijën gjatë kohës që kanë qenë në intubim, pra të prekura nga COVID në një prej spitaleve COVID në kryeqytet e kanë lindur fëmijën gjatë fazës së intubimit. Pse themi këto komplikacione që janë parë më së shumti në muajt të fundit? A janë ndoshta në muajt të fundit të shtatzanisë dhe të prekura nga COVID i bën nënat më të prekura, ndoshta kanë një sistem imunitar më të dobësuar? Është në fakt media rastet e nënave shtatzan me COVID i ka
prezentuar më pak se sa për me konceptin tim duhet I prezentonte. Në periudhën e parë të pandemisë, në fakt kemi pasur më pak raste të prekura tek gratë shtatzënë. Dhe literatura në hapet e para të pandemisë duket lloji I virusit ka qenë që prekte më pak gratë shtatzënë. Aktualisht vëmre që mosha e prekjes nga COVID-19 është ulur dhe numri I rasteve të nënave shtatzënë të prekura nga COVID-19 është rritur. Pra, ato efekte mbrojtëse ose barriera mbrojtëse që ne kemi menduar në fillim të pandemisë, dhe ju duhet ta kuptoni që ka një evolim edhe të njohurive tona, por një ndryshim, një mutacion edhe të virusit në të periudhë, po na ndryshojnë pak nga pak. Kjo çfarë do të thonë? Kjo do të thonë që ne duhet të mbrohemi dhe gratë shtatzëna duhet të jenë më shumë dhe më shumë të informuara dhe më shumë të kujdesshme. Pra ne kemi prekje nga COVID-19 në një mosha më të reja. Si grave shtatzëna, ashtu dhe grave jo shtatzëna. Dhe nënat të cilët janë në pritje të një fëmije, kanë një imunitet më të ulët se sa një nën ose një grua e cila nuk është shtatzën. Pra vetë gjendja e shtatzënisë e ul imunitetin. Jo në të gjitha rastet, por e ul imunitetin. Prekja nga COVID-19 në të tilla raste me një tendencë për ulje e imunitetin, siç mund të jenë sëmundjet kronike, apo gjendjet e një shtatzënie pak të komplikuar ose jo të komplikuar, mund ta bëjnë që situata të rëndohet nga prekja e COVID-19 nga COVID-19. Kjo nuk është për alarm, por kjo është për të qenë të kujdesshëm dhe për ne të jemi të sensibilizojmë për popullatën që duhet keni kujdes nga COVID-19. Duhet të mbani maska, duhet të mbani distancimin social, sidomos në rastet kur jeni shtatzën. Pra, nëse ne krijuam ide në fillim që gratë shtatzëna preket më pak se sa popullata tjetër, ne sot nga literatura nuk mund ta themi këtë. Si veprohet në ato raste kur një grua shtatzën ka nevojë të transportohet në një prej spitaleve COVID? Si bëhet kjo procedurë, le të themi, duke e shpjeguar dhe a ndihet atje në spitalet COVID nga specialistë të fushës? Ne duhet jemi krenar për funksionimin e sistemit shëndetësor, për sa I përket koordinimit të spitaleve, si atyre universitare, ashtu dhe atyre rajonale dhe bashkë me spitalet COVID. E para njerë, ne nuk duhet ta lëmë situatën që gratë shtatzëna të detyrohemi të çojmë në spitalet COVID. Pra, nuk është thelbësoria kjo. Thelbësoria është që nënat shtatzën duhet të referohen në momentin e parë të prekjes nga COVID-19 dhe të mjekohen dhe të ndiqen. E para kjo, e para të ruhen, e dyta të referohen. Dhe treta, në të gjitha rastet kur kanë pas të nevojshme transportimi tyre në spitalet, nënat shtatzën kanë qenë prioritare. Pra, në asnjë rast nuk ka ngelur një grua e cila për arsye mungese vendesh apo për arsye të mungesës së koordinimit në mjet mjekëve të mos ketë marrë kujdesin e nevojshëm. Sigurisht që koordinimi ka qenë ndërmjet mjekëve pneumolog, mjekëve infeksionist, mjekëve obstetrik-ginekolog. Shpeshherë situata ka qenë më e rëndë se sa duhet për shkak të mungesës të paraqitjes vonë ke mjeku dhe përsëri për këtë bëj apel. Drejtojuni komunitetit mjekve, kudo që ju jetoni, si mjekut familje, si mjekut obstetrik-ginekolog, si mjekut pneumolog, për të marrë që në hapet e para të prekjes nga COVID-19, këshillat, terapin kur është e nevojshme, dhe mos të mendojmë që jam shtatzën dhe do të kaloj pak më lehtë. Ndërko fëmijët që lindin kur nëna është në intubim, si që kemi pasur tre raste, ndoshta pak më shumë në vëndin tonë, a rizikojnë, kanë një gjëndje shëndetësore, rizikojnë më tepër, apo është edhe si ndonjë lindjen me operacion që mund të bëjnë edhe nënat të tjera në kushtet të tjera? Gjëndja e hipoksisë që vje tre në rastin e COVID-19, pra, qëfar ndodhë? Ndodhë që pulmonet kryen një punë më të pakët, po flasë me terma pak më të thjeshta, se sa në rastet kur funksioni pulmonar është I ruajtur dhe është I rregullt. Kjo gjëndje prek të gjitha sistemet, pra të gjitha organet, dhe mes tyre edhe bebin, pra shkon më pak oksigen,
tek bebi. Dhe vuajtja e fetusit intrauterin, pra në barkun e nënës, fillon që në fillimin e vuajtjes pulmonare, të prekjes pulmonare. Në rastet ku një zonjë ne detyrohemi për arsye të gjendjes së vet mjekësore, për arsye të mos të saturimit me oksigjen, pra në thelb të mos funksionimit të pulmoneve, sigurisht që sasia e oksigjenit që shkon te bebi është më e pakët dhe vuajtja fetale pa diskutim që ekziston. Se si do shkoj mbarvajtja e fëmis varet edhe nga mosha e shtatzanis. Pra, ndryshe është një shtatzani 25 javë dhe ndryshe është një shtatzani 35 javë. Ajo që është shumë e rëndësishme është që në të gjitha rastet ne kemi pasur kujdes shëndetësor. Pra, asnjë rast nuk është lënë i abandonuar në të gjitha moshat e shtatzanis. Ne kemi pasur kujdes si për nënën, ashtu edhe për bebin. Në kohë një temë që trajtua shumë edhe gjatë fillimit të pandemisë, isha a mund të ushqejnë me gjinë nënat që janë me COVID-19. Pra kanë lindur fëmijën, po kalojnë ndoshta një fazë të lehtë të COVID në shtëpi, a duhet të ushqejnë me gjinë këto nëna? Ne kemi qenë të qartë në këtë drejtim. Nuk transportohet ose nuk kalon virusi nëpërmjet gjithdhënies. Pra, në të gjitha rastet, higjiena, përdorimi maskës dhe mund të jepet bebit gjinë. Ju e prekët edhe pak më herët dhe disa këshilla për gratë shtatzëna. Mund t'japim disa këshilla dhe një formë mesazhi dhe tani në fund të intervistës kujdesi që duhet bëjmë pikërisht nënat shtatzan, duke marrë parasysh që jemi në një situatë të vështirë të COVID-19, kemi prekje të gjithë moshave. E para unë ju falenderoj për intervistën dhe besoj që duhet që të bëjmë më shpesh intervista me mjek profesionist ose të ginekolog për të rritur sensibilizimin. Gratë shtatzëna, nëna shtatzëna, duhet ta përjetojnë shtatzënin e tyre pa ankth në këtë periudhë, por duhet të jenë të kujdesshme. Ashtu si duhet tër popullata të jetë të kujdesshme. Rregullat bazë janë higjiena, distancimi social dhe përdorimi maskës. E para është parandalimi. Pra, thelbësorja është që mos të prekesh nga COVID-19. Pastaj, nëse për një arsye të ndryshme prekesh nga COVID-19, atëre, koordinimi me një mjek profesionist, i cili duhet të jetë obstetër-ginekolog, bashkë me pneumolog apo infeksionist, apo vetëm, është shumë e rëndësishme. Kudo që ju jetoni, paraqituni ose lidhuni me mjekun tuaj të familjes, apo mjekun e konsultorit, apo mjekun obstetër-ginekolog të spitaleve tuaja, kudo që jetoni, dhe pyteni për çfarë do lloj shqetësimi që keni gjatë COVID-19. Ky është një virus i cili është i rrezikshëm, që vepron në mënyrë të papritur dhe neglizhenca, ne kemi vënë re që neglizhenca dhe mos trajtimi kanë një efekt negativ të shpejtë në rastet e atyre grave të cilat nuk ja kanë dalë.